ka që vështirë është menaxhohet një problem i disa familjeve që po jetojnë me lista sepse nuk kanë të ushqejnë familjet? Unë jam ndjekur me vëmendje dhe jam në kontakt, kam qenë në kontakt me disa prej drejtuesve të protestës dhe dua që të jemi korrekt. Kjo protestë ka ndodhur edhe para një viti. Po. Dhe në këndvështrimin tim, në atë vit, u ra dakord që të bëshin disa pagesa nga kontraktori privat, dhe një pjesë madje nuk do të vazhdonin të ishin më në punë, nëse momentin do të kishin shlyer ato pjesë që lidhen me atë kontratë që kanë. Unë mendoj që rruga e përzjedhur nuk është rruga e duhur. Sepse para është që ju duhet të kuptoni që është një marrëdhënie ku shteti nuk hyn dot. Në rast se do të ndodhte, ju lutem, nëse në rast se do vendosej ky standard në çdo marrëdhënie kontraktuale midis një kompanie private dhe sindikatës ose shoqatës së punojësve, atëherë unë mendoj që në Shqipëri nuk do të kishte më asnjë kompani që të rezistonte presionit, sepse po marr grupi gazetarëve këtu në kompaninë tuaj mediatike, i bukur, mund të ketë dhe problematika që lidhen një pjesë e televizioneve, mund të kenë probleme që lindin e për shkak të pandemisë. Qartë. Dhe nëse në rast, i lutem, atëherë padyshim që ka një dialog, ka një negociat dhe në bazë të saj në shkruhet dhe një marrëveshje. Nuk ka qëndruar as pak qeveria indiferent. Gjatë gjithë tyre, sepse aty kjo protestë përsëritet çdo një vit. Megjithatë, unë besoj që një zgjidhje do të gjendet.